post-Covid, ditëve të fundit janë shënuar në klinikën infektive. Por në klinikën infektive, edhe atë të pulmonologjisë, thonë se numri personave që kërkojnë trajtim është rritur. Numri i pacientëve të shtrirë në klinikën infektive është shtuar ditëve të fundit. E nëse vaksinimi do të refuzohet, situata mund të rëndohet. Në qoftë se ka hezitim ndaj vaksinimit, ky variant do ta përketësoj gjendjen shëndetësore të grupit të popullatës së pa vaksinuar, kurse grupi i popullatës së vaksinuar do të kenë një gjendje shëndetësore shumë më stabile dhe më të sigurt në ditët, javët dhe muajt në vijim. Nga klinika infektive të regojnë se kanë vërejtur diçka të personat e vaksinuar. Ne kemi pacientet cilët janë vaksinuar dhe i kemi ndalur, janë forma jashtëzakonisht të leta klinike, ne i kemi ndalur ata pacient për t'i observuar. Dhe kemi vërejtur se pacientet të cilët janë të vaksinuar dhe në qofë se ndodhë infekcioni tyre me këtë variantin masë me sigurisht variant i ri infekcionit, ata po e kalojnë një formë shumë të letë. Numri i pacientëve që kërkojnë trajtim nga post-Covid është rritur edhe në klinikën e pulmologjisë. Ditëve të fundit, javën e fundit, më saksisht kemi pas një rritje enorme të vizitave ambulantore, sidomos edhe rastet të cilat kanë qenë të konfirmuara me test qoftë me test rapid apo edhe me test të PCR, që kanë pas edhe probleme në moshkri. Do thotë, ata pacientët të cilët janë infektuar ditëve të fundit, por edhe kanë pas komplikime pulmonare qoftë me ramin saturimit apo me shfaqjet e pneumonive, kemi vërejt një rritje të rasteve të tilla. Varianti i ri Delta nuk po veçohet me ndonjë specifik sa i përket aspektit pulmonar. Simptomat janë të njëjta, do të thotë komplikimet pulmonare janë të njëjta me ato siç kanë qenë të varianti alfa apo variante të tjera të COVID-19-it, përveç kësaj shpejtësisë së shpërndarjes dhe një njeri i infektuar potencialisht infekton shumë më shumë se sa njerëzit që kanë qenë të infektuar me variante të tjera. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë administruar 17.322 doza të vaksinave antikovid.